5-6 orëve u pastrua dhe u lë me epoksi. Ka kaluar 5 orë që u fillova. Ky është reaksioni që ka bërë. Nuk e di nëse mund ta shikoni mirë. Është sa vjen e nxjihet nga lelan ndryshuesi sa po vjen apo bëhet më errët. Kam akoma gjysmën e kutisë. Nuk e di nëse duket mirë. Përpara lyva komplet për siguri. Kjo është. Shohim nesër çfarë lloj ndryshimi do ketë.